Ish ambasadori I SBA-s në Tiranë, John Withers, ka marrë çelësin e qytetit të Tiranës, nga kryebashkia Akuerion Veliaj, ceremoninë në të cilën merrnin pjesë deputetë të kuvendit dhe ambasadori amerikan Donald Liu. Veliaj vlerësoi rolin e Withers në zhvillimet e vendit tonë, ndërsa ish ambasadori e vlerësoi këtë çmim si një mundësi të mirë që e thërret vazhdimisht për t'u kthyer në Shqipëri dhe në Tiranë. Mbi të gjitha ndihem krenar nga simboli madhështisë së këtij qyteti, I çelësit që mbaj sot në duart e mia. Në kuptimin tradicional, ky çelës do të më jepte mua lirinë për të hyrë në qytet sa herë të dëshiroja, por në kuptimin vetjak më lejon mua gjithmonë të kthehem në Tiranë dhe në Shqipëri. I dashur kryetar I bashkisë, miku I Meri, të premtoj se do të përpiqem të mbaj mender këtë çmim të lartë. Roft Tirana, roft Shqipëria. Më herët, ish ambasadori Withers ishte edhe në Bashkinë e Vlorës, ku mori titullin qytetar nderi. Unë jam në një vizit krejt private në Shqipëri, me kapacitetin ti personal, dhe më duhet të them se arsyet nuk kanë të bëjnë as pak me politikën. Vizitoj Vlorën sot, sepse kam një ndjeshmëri të madhe për Shqiptarët, dhe veçanërisht për të gjithë ju bashkëqytetarët e mi të Vlorës. Ish ambasadori në takimin që zhvilloi me kryetarin e bashkisë të Vlorës, Dritan Leli, dhe stafin, shprehu vlerësime maksimale për rrugën progresive që ka bërë vendi ynë.